Kur në ndajnë edhe 3 ditë nga data e shumë debatuar e zgjedhjeve administrative, shqetësimi qytetarë është në rritje. Kryetari i shoqatës së intelektualëve për mbrojtjen e vlerave qytetare Durrësake dhe një herësh publicisti Bashkim Katiu, i cilëson votime ato që priten të ndodhin të dielën e fundit të këtij muaji të nxehtë edhe për klasën politike shqiptare. Faktikisht situata e sotme, dy ditë para votimeve të Partisë Socialiste, sepse kjo nuk mund të quhet. Dhe këto kushte, qytetaria Durrësake, ndërsi intelektualet e mirë fillt, e kanë kuptu domethënien dhe ecurinë e këtyre votimeve të Partisë Socialiste. Nga ku në gjirin e kësaj partije, flas gjithnjë në kvadratin e rrethit të Durrësit, ose të qytetarisë Durrësake më shumë, ndodhen intelektualet e mirë fillt, të cilët e kuptojnë situatën, e vlerësojnë, e çmojnë, por të urdhruar dhe të nisur nga një qëllim i një eprorit të tyre, si që është i famshmi Edi Rama, kanë bërë zgjedhjen e tyre dhe kështu që ajo data dhe mund të shëroj që të mos ketë përplasje, mos ketë ofeza, mos ketë grindje, të tregojnë kulturë qytetare Durrësake, kush dëshëron le të shkoj i lirëshëm, të votoj për atë parti ose për këtë parti. Intelektuali Durrësak ka përshëndetur ftesën për takim të presidentit të Republikës të një ditë më parë, drejtuar kreut të qeverisë dhe liderit të opozitës dhe në të njëjtën kohë ka vlerësuar lëvizjet e fundit të ndërkombëtarëve. Kam qenë i lidhur afërsisht me këto qëndrime. E përshëndes qëndrimin e presidentit të Republikës, jo si i lirë, po si titullar i shtetit. Qëndrim korrekt, për të zhvillu një dialog në lidhje ndërmjet forcave politike që janë në goditje njëra me tjetërën. Po të njëjtën arsye tim, ndjek dhe jap një përshëndetje të fuqishme Këshillit të Evropës, që ka dhënë një tërheqje të trupës të tyre për verifikimin ose ecurinë e votimeve këtu në Partinë Socialiste. Kjo të regon një plus të përpetë, një mbështetje të fuqishme të qytetarisë përgjithshme qytetare Durrësake, gjë e cila vërteton katërsipërisht që zgjedhja e këto votimet e kësaj partie nuk janë votimet të përgjithshme që përfaqësojnë një qytet të tanë, por janë të pjesshme të një partie e cila kërkon me insistim të mbetet në fuqi. Thash edhe një herë, Partia Socialiste në rrethin e Durrësit ka intelektual të mirëfillt socialist që e gjykojnë, e kuptojnë dhe e ndjejnë të anarshi që pëndodhë në gjirin e tyre, por që fatkeqësisht nuk e gjenë kurajnë qytetare të ngrihen dhe të thonë atë të vërtet për të cilën këj popull pret. Nuk jemi në kundërshtim me lëvizjet që i bën kjo Parti Socialiste, por në thyrjen dhe në ofezën që i bën kryetarit shtetit, kushtetutës që është direkt në barët e kryetarit shtetit, kjo do të regon një dopsi ose një minus të elementit socialist në tërsi, edhe me qati pësaj nuk mund të gjemë forcat të tila intelektuale Durrësake, që ta i dalim për balën, dhe më përshku për në qoni, ku përshkojnë, nuk përshofim një të vërtet që të ligjerohet në kushtetut edhe të zbatohet një nga një qytetari. Por një moment kur ti hedh poshtë vendimin ose të thush direktivin që ka lëshu presidenti, e mohon veprimtarinë e ti, kjo dhe të thot që ti nuk jenë bazën e kushtetutës, po jenë bazën e një karriere për të cilën kërkon të dominosh dhe të kthesh këte demokraci të hyrë, të përsa ardhur, të përsa lindur, të kthesh një një diktator, diktat për cilën ti e ushqen vepën. Iluzioni i këti njeriu, Edi Ramës, naturisht, i cili për fatin e mirë, për fatin e mirë, qyteteria Durrësake ka njofë shtërgjyshin e ti, një nga patriotat më shqyur Durrësake, kristallin e madhë të Ramës, pra gjyshin e tjatit Edit, i cili ka kontribu për qyteterin Durrësake, për veprat e artit, për sheshin e qytetit. Kur vje fundi, shtërnipi i ti, në vend që të ndjeki gjurmet e të parvet, shkone shkataron një shesh qyteterin Durrësake, duke prej shumë simbole, duke betonu arkeologjinë, duke shkatoru pikat e feruse të Durrësit, një gjë e tillë, një veprim i tillë, na çon në atë paknajsi që më arrit me thanë
një fjalë që është e vërtetë. Nuk janë për qytetarinë dursake. Këto janë për një karrierë, për një kulltuk, për një karrige për cilën e kanë sot nesër se kanë. Zoti Kadiu thekson se për shkak të kulturës dhe qytetarisë që ka rrezatuar ndër vite, në Durrës nuk mund të ketë dhunë dhe përplasje civile në 30 qershor. Unë them për qytetarinë dursake, jam i bindur, se qytetaria dursake ka një kulturë të hershme, e cila ka tregu ndër vite, ndër shekuj, që ne qëndrojmë në arsyetimin logjik të qytetarisë. Shumë herë është thënë për shembull për dursaket janë me një frego ose me një batu tjetër. Ja, kjo të regon që kjo qytetari i dursake me këte kulturë qytetare evropiane, që s'kemi nevoj të më bish kulturë evropiane, që ne kam në shpirë, në gjak, në ndjenë, në trashëgimi, në tradit, ne e shfaqim këte me atë ushqin tonë, me atë logjikën tonë, të qetë, të lirë, pa nxjerë hyrje, ofeza, sharje, tjera, tjera. Por, kur ndigjon që një kryeministër, si që është Edi Rama, që shpalos një fjalor krejtësisht bajat, ordiner fare, pas një vizion, pas një kulturë, pas një dignitet, pas një personalitet, vetë vetiu të lindë ajo të thush atë fjalë, ky nuk ja vlen për kryeministër. Partia Socialiste dhe njëherë thash, ka element të mrekullueshëm që kanë dhënë provë, kanë dhënë shenja për qytetarinë dursake, por që nuk arrin ta thynë këtë njeri i cili kërkon të kthehet diktatin e dikush. Në këto kushte, rrugëzgjidhja vetme mbetet zbatimi i kushtetutës. Rrugëzgjidhja më e bukur është të zbatosh kushtetutën, të zbatosh vendimin e presidentit të Republikës, që shja thash dhe njerë, jo në emër të Ilirit, por në emër të postit që mban Ilirit. Të zbatosh atë do të thotë të zbatosh kushtetutën, që kjo përplasje të mos të vi nërmjet bashkëqytetarëve, njerëzve, por të vi nëpërmjet një dialogu me kulturë, me dignitet, për të shpallos të gjithë se kushi afshit e ti drejtuese që nesër qytetaria dursake dhe më gjërë të di se ku të mbahet. Por, a i penalizon gjetjen e rrugëzgjidhjes mungesa gjykatës kushtetuese? Pa tjetër, është një nga organet kushtetuese që duhet të vejë pikën mbi ose vullën mbi letër. Përderi sa kjo gjykatë nuk ekziston, edhe ato nuk kanë aftësi të ngrejnë të gjykatë. Me këto kushte që të ekziston sot, ose me këte parim që i ka nishë kryeministër, që nuk mund të quhet kryeministër vetëm se mund të themi një vëmje, që thjesht e them me një lloj keqardhje, se më vjen keq, është stërnim dursak i një qyteti dursak të lashtë, ka ku kalin stërgjyshi, gjyshi, babati, edhe vetë ai duhet ta ndjejë këtë peshë që duhet ketë përgjithësi qytet, ketë para gjithë shtetit popullit shqiptar. Për tija mendësimeve, historia ka treguar se zgjidhja, nëse vullneti politik nuk mungon, ka mbërritur edhe në çastet e fundit. A do të ndodhë kjo edhe për 30 qershorin? Përgjigje i takon aktorëve kryesor politik në vend.